Një zjar ka rënë mëngjesin e sotëm në Spitalin Rajonal të Shkodrës, por fatmirësisht nuk ka persona të lënduar. Policia dhe stafi mjekësor kanë evakuar pacientët duke shmangur çdo rrezik. Rreth orës 7:05 minuta të mëngjesit të sotëm në katin e 4 të Spitalit Rajonal të Shkodrës, në një nga gallumat e repartit të pneumologjisë, ka rënë zjarr. Shërbimet e policisë dhe zjarfiksit shkuan më njëherë në vendngjarje, njofton policia. Ndërhyrja në kohë e shërbimeve bëri të mundur neutralizimin e flakëve, duke mos lejuar për hapjen e flakëve në dhomat e tjera, si dhe shuarjen e plotë të zjarrit. Në një reagim për mediat, Spitali Rajonal Shkodër, dhënë me dijes se në orën 6:45 të mëngjesit të sotëm, ka ndodhur një incident ku ka rënë zjarr në njërin prej dhomave të pacientëve në shërbimin e pneumologjisë. Pacientët janë evakuar në kohë dhe nuk ka patur të lënduar. Zjarri është shuar më një herë duke mos lejuar për në dhomat e tjera. Spitali rajonali i Shkodrës siguron se shërbimi vjen pa ndërprerje, teksa po merren masa të menjëhershme për riparimin e ambientit ku ka ndodhur incidenti, thuhet në reagimin e tyre. Grupi e timur vjen punën për zbardhjen e shkakut të rënjes së zjarrit, paraprakisht dyshohet aksidental.